Mendoj që ata të cilët kanë hakeruar sistemin dhe database-in shqiptar, Akshin dhe gjithë vënat, mendoj që janë tërësisht të strukturuar dhe të organizuar dhe kanë një plan të caktuar, jo thjesht publikimin. Tani, unë kam një pyetje që... Cili është plani, zotë Spahio? Pikërisht këtu datë. E para, jam i sigurt që në ditën e vijim do vazhdojnë të hidhen informacione, po jo gjithmonë ato do të jenë sakta. Pra, askush nuk na garanton që informacionet se do të britej Albin Kurti, Lulzim Basha, apo për pasaportat, apo e-mailet, nesër mund të publikojnë 100 e-mailet tjera. Kush na garanton ne që hakerat iranian po hedhin e-mailet e sakta dhe nuk i kanë të përpunuara dhe të manipuluar ato, e para. E dyta, shqiptarët duhet përgatiten sepse nga ndërhyrja që mund të bëjnë, sepse deri më sot kemi vetëm publikimin, por nëse hakerat dhe kjo organizatë strukturuar ka si qëllim ndërhyrje dhe deformimin e të dhënave, atëherë mund të kemi pasoj pa fletshmërinë e dokumentave. Çfarë do të thotë kjo? Nëse kemi hyrë në sistemin TIMS dhe nëse kemi hyrë në sistemin e pasaportave dhe kartave të identitetit, mund të ndodhë që brënda një afati një mujor të klonohen identitetet e disa qytetarve shqiptarë. Mund të kemi që 3.000 pasaporta, të shikojmë që t'jenë në Meksik, në Iran, në Afganistan, të kemi Erlam Hillin që dali si një shtetase meksikane dhe të qarkulloj për qëllime krejtësisht... E lidhur me kartelin e drogës në Sinaloa. Dhe çfarë ndodhë sfjesë s'jel kjo? Kjo mund të sjelli pavleshmërinë e gjithë letërnjoftimeve.